Benvenuto a tutti, specialmente ai giornalisti italiani. Sidomos per gazetarët italian. Lasciatemi esprimere. Më lejoni të shpreh lehtësimin dhe kënaqësinë time që t'ju shoh të gjithë dhe këtu shëndoshë mirë në këtë zonë që sipas një gazete italiane e cila merret me të nesërmen, zemra thelbi i kriminalitetit shqiptar është vendi ku veprojnë klane të cilat lidhen me trafikun e qenieve njerëzore. Më duhet ju rrëfej që e kemi marrë shumë seriozisht këtë zbulim shqetësues dhe me qënë se gazeta e të nesërmes thoshte edhe që prokuroria po merret me zbulimin e këtyre klaneve, do të thotë që po merremi së bashku me prokurorinë për krimet, prokurorinë e posaçme për krimet e rënda dhe na siguruan që ky klan nuk ekziston as në këtë zonë dhe as në vende apo zona të tjera të Shqipërisë, ku sigurisht veprojnë grupe kriminaliteti, por si pas prokurorisë e posaçme e cila është pjesë e rrjetit Eurojust, nuk ekzistojnë premisat për të folur për një mafje shqiptare, një koncept ky mjaft i përdorur kohët e fundit për të hedhur balt mbi Shqipërinë, por duke cituar kreun e prokurorisë posaçme shumë të nderuar, nuk mund të themi që në këtë vend ekzistojnë struktura të cilat ungjajnë organizatave mafie të llojit Cosa Nostra, Ndrangheta, Camorra apo Sacra Corona Unita, sepse grupet e kriminele shqiptare nuk kanë një hierarki të tyre dhe veprojnë rrethe të ngushta familjare apo shoqërore. Dhe nuk mund të mos e shfrytëzoj këtë rast për të shprehur trishtim për vetëm gjysmë të vërteta, të cilat janë thënë në mediat italiane, përfshirë këtu shërbimin publik italian, mbi Shqipërinë. Me qëllimin fare të qartë për të hedhur balt mbi këtë vend, për të sulmuar marrëveshjen mes dy qeverive, marrëveshjen e bashkëpunimit në luftën kundër migracionit të paligjshëm. Duhet të kenë tur, pra të turpërohen të gjithë ata që të drejtën demokratike për të kundërshtuar të marrëveshje e kanë shndërruar në një abuzim të pushtetit të katërt. Dhe kjo në kurriz të shqiptarve, të Shqipërisë dhe të vetë publikut italian.